قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. ثم أما بعد، ويكون الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Falënderim përdishim se takon vetëm Allahu Gjallë Gjellaruhu. Atë e falënderojmë vetëm për atin dim dhe panje kërkojmë salavatet, selamet tonë më të përzemër dhe atërgojmë kryesis më të dashur të Allah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes ati të ndeshme, shokve të ati besnik dhe të gjithë atyre të cilët të ndoqen, e ndjekin dhe inshallah të ndjekin rrugën e ati me sinqeritet dhe në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, inshallah do të vazhdojmë me këshillat e shkurtra të hutbeve të gjumas, me shpresë që fillimisht inshallah përfitoj unë që mundohem t'i përgatis dhe t'i paraqes para jush, pastaj edhe ju cilët i dëgjoni dhe të njëjta i shpërndani tek të afërmit e juaj, tek shokët e juaj e kështu me radhë. Para jush e lexova një ajet të Allahut xhaleshanu të surës Xhuma, që Allahu xhaleshanu thotë pasi ta kryni namazin e xhumas, atë shpërndahuni nëpër tokë dhe kërkoni nganimetet të Allahut xhaleshanu. Por ama përmendje edhe shpesh Allahu xhaleshanu mu si dëshironi të jeni të shpëtuar. Shumica e dietarëve vllazën kur diskutojnë rreth këtij ajeti të Allahu xhaleshanu, ata thonë se Allahu xhaleshanu nëpërmjet të këtij ajeti na jep një porosi të fuqishme për vlerën e punës. Thotë masi ta kryni namazin e xhumas, për shkak se puna në kohë xhumas, që jetojmë ne në këtë vend dhe kemi mundësi të rrojmë punën. Ke mundësi të vish ke xhame dhe nuk vjen, pra në atë kohë ke haram punësh. Po pasi ta krysh me idha kut jeti salat, pasi ta përfundojmë namazin e xhumas, pra namazin të ndëshiru fil ardi, po të kumi fatlila, shpërndahuni në për tokën e Allah xhaleshanu dhe kërkoni nga nimetet e Allah duke punu. Pejgamberi alayhis salam, për ta kuptuar edhe më drejt vlerën e punës, tha, dora që jep, është shumë më e mirë, më e dobishme se dora që merr. Në një rast për raste, pejgamberi alayhis salam duke ndejt me sahabit e vet, me shokët e vet, njëri nga shokët ishte shumë punëtor i pejgamberit alayhis salam. Edhe durët mundoshte tim shefi se ishën qa durët për pune. Ja pa Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe mor durët dorën ati, ja puthi edhe tha shifni këtë dorë, kjo është dorë xheneti. Pra dora e punëtorit është dorë xheneti. Dora që është e qame për punës, ose është me ata fluska që i bon, tha është dorë xheneti, se nuk është dorë që i vjetë, po është dorë që punon. Është dorë që është punëtore, edhe e mirëmba gjithë shoqërinë dora punëtore. Nuk e mirëmba e shoqërinë, një politikan që mund dëshiroj të apërmenës të, e pyetëm për rrezikun e mjekrave. Nuk është atë qitë dina politikan, është kontravers politikan për atë se përmes në hutbe sot këto. Që shta në një intervjist të vetën, tha mos tremeni pi mjekrave, pi kravatave tremeni. Nuk vjedhin mjekra, nuk vjedhin ata që falen Allahu xhaleshanu, po vjedhin ta kravata. Të nderuar vëllezër, dora që punon për pejgamberin alayhis salam, e puthja dorë dhe kjo është dorë xheneti për ta kuptuar sahabit e vetë. Ma që vëllezër, për të habit, është fakti se Allahu xhaleshanu punën e ka bërë cilësi edhe të pejgamberit. Duke fillu pika Hazreti Ademi alayhis salam, a dini çfarë profesioni kishte Hazreti Ademi? Ishte buj. Hazreti Ademi ishte buj. Lëron të arra, ti bjell të arra, të kështë në rabë. Pra e kishte një zanat Hazreti Ademi alayhis salam. On të mulon disa nga pejgamberi të Allahut i përmes. Idrisi alayhis salam, a dini çfarë zanat i kishte? Ishte roba qeps. Va qep të njerëzve robat. Nuk ishte vallave këtë pejgamberi Allahut, jo. A ishte njeri që punon të zemra ati ishte lidhur fuqishëm me Allah. Ishte pejgamberi Allahut, ama durte ati nuk naleshen, punonin. Hazreti Nuhi a.s. ka qenë struktar. Ka qenë struktar, ka pas zanat, edhe pse pejgamberi Allahut, a ishte struktar, ishte një struktar i njohur në mesin e popullit kujetonte. Ibrahimi a.s. ishte një majstor që ndërton të kush e bërë një qabe me gjallin e vetë, e bërë një Hazreti Ibrahimi a.s. Pra ishte një majstor që dinte të bojë murë dhe dinte të punoj të ndërtoj. Edhe këtë ka qenë pejgamberi Allahu, po Allahu xhaleshanu i dha cilësi që a tjetë me zanat.
Iljasi alayhiselam ishte tekstil punues, ose Daudi alayhiselam ishte farkëtar, ose Musaj alayhiselam ishte bari, e dini ngjarjen me pejgamberin tjetër të Allahut xhaleshanuhu, me vajzat e shuajmit të kështu me radhë, mos i detaje. Isaj alayhiselam ishte mjek, kishte zanat edhe pse ishte pejgamber i Allahut, dhe do të vinë tek i fundit Muhamedi alayhiselam. Për çfarë flasim për pejgamberin alayhiselam? Nëse themi ditë të tuaj delet po ishte bari, nëse themi sa e kishte holding të madh dhe bënte biznes, ishte bil po ishte tregtar në Sulaj sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai nuk ishte vetëm se i lidh balla në shpërvesh në xhami, edhe do të rri në xhami të u fol njerëzve, jo, ai kishte edhe jo vetëm pejgamberin alayhiselam, po gjithë pejgamberët e Allahut kanë pas nga një zanat, nga i cili janë ushqyer me durt e veta. Andaj vëllezër, thon dietarët islam, mjafton ky simsim për të kuptuar se zemrat i mbështeten Allahu xhaleshanuhu, por duart do të punojnë. Zemrat do të jenë të lidhura për Allahu xhaleshanuhu, ashtu siç na mësoi Allahu në ajetin që lexova para jush. Pasi ta kryeni namazin, shpërndani në protokën në Allahut, kërkoni ganimetet e Allahut, por ama mos harroni të përmendni shpesh edhe shumë Allahu xhaleshanuhu. Dhe vëzër, u mendoj se mjafton ky simsim për të kuptuar se pra pambetja në zotrimin e kësaj dynjaje është dobësi, është negativitet, është një cilësi e keqe që mund të posedojmë ne si besimtarë. Pra ne nuk duhet të dorëzohemi, ne do të jemi punëtorë të zellshëm, punëtorë të ndershëm, njerëz të cilët nuk do të presin të tjerët punojnë për ne dhe ne të rinjtë na vinë. Ne do të jemi besimtarë të sinqertë, pra duhet atë që e thamë gjumam që i kaloj në të në para hutbes, që thëmë se mirësia duhet tjetë në ibadet, për të kryim namazin, të bojmë me flikë respekt, e ledhina unë fi saletihim, khashion, pra, ishë janë besimtarë vërtet, ata që e falim namazin me flikë respekt, me përkushtim të madhë, por ama, edhe puna, e përfundojme një thënje, një hoqë, një njofshëm, Vladimir Kera, në është e këtë në dëgjua, dhe këtë pas rastin të në dëgjua në ligjerata, ishte një ligjerat në shkup, edhe në bërë një qeshin, po kjo ishte qeshje pizorti. Tha nisi një gjaliri i të falit ke gjabia. Edhe e pyta ta vinte ke gjabia dhe unë altë të më përshëndesi. Dhe është gjallësht me shpar mërë është ti, falë 5 kohë namaz. E i lumi ti që e poske zanat namazin. Tha nuk e kisha që dhe një të pyjë se namazin është obligim, nuk është zanat. Vada i nështë falem ke gjabia dhe dhe gjithë punët. Jo. O dhe të pyta me që shmer është jashtë të namazin. Namazin është një sen që është një disdeje dhe Allah xhaleshanuhu. Pas i e kry namazin, tha, mas i ti tha i për 5 kohë namaz, do shta edhe pare shma shumë, tha mas namazin, me që shmer është, tha më rani ngrati nuk ditë që të babi përgjitje. Andaj vlasë, namazin është obligim që është një disdeje dhe Allah. Mi t'i smi edhe Allah që në shamu, që do të pa qeta të kry, do t'i këmi prastru këta e sape, nuk do të mërëmi në ma, atë fale, ma mos fale. Po jashtë të namazin, sa i një të bishëm, tha për në verë alisera, ma i miri për jush është ajë cilë është, ma i të bishëm për shëqëri. O falur hajre, nga alë me këmë të pion të thotë, boni pun të mirë Allah që në shamu, nëse të shironi t'jeni të shpëtuar. E rusim Allah në gjëndeshan që në një tonë të alëzoj. E rusim Allah në gjëndeshan që zemra tonë të lidhë dhe të i bashkoj. Të smurët tonë të i shiroj, të vdekët tonë të i bashkoj. Të varfrit tonë të i pasruj dhe pasrë tonë në shalat të i bujaroj. E rusim Allah në gjëndeshan që simi pashkarisht në gjëndet të firdaus Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allah në gjëndeshan të dërgojnë. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في أشرف الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام الحمد لله حمدا كاملا والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيم للنبي وتكريما لفخامة شرف صفي فقال عز وجل للقائل مخبرا وآمنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Я сам молодец, а вам нет, пан и пан, я должен был сам. Аллаху акбар. Альхамду лиллахи рабби аль-аалимин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم السلام عليكم ورحمة
يهلك